Lutem koleg mbaj shënimet. Shumë mirë keni vepruar zotëri. Gjithçka është në rregull. A kishin armë? Po, kishin armë. Thanë se janë prej sigurimit dhe se po do me bëu ofertë me siguru lokalin. Ama ata lëpshin haraç. Mirë po, a kishin uniforma apo diçka tjetër? Ata ishin civil. Thanë që janë prej firmës Dalipit. Bile rrahen edhe lumin. Zotëri, tash jeni të lirë, vetëm mbyllni lokalin për disa orë, mandej ne do të mirëme me këtë çështje. Faleminderit. Natën e mirë. Koleg, shkojmë. Ale pia dhe sajte. Nëzajt ato bile. U ose që shi e bosh familjen. Mirë beton, ti? E mirë. Që shë bosh familjen? Mirë, pa që shë të me në orën. Halojmë. Sela e mirë. Orë ku je. Që, kështë të përgati dorë kënë anej. A e mirë ti? Mirë benor, që shë përgallon? Mirë, mirë. E, më së haroj, më ka porosit nana. Të kesh kujdes që shë pja përgati tonit ushqimin, se është shumë kërnën linket mu. Shumë të mirë e kia të nërë, si Angel. Mirë e ka valla se kjo pak në zjerë kërnome. Sela i bënd të falë edhe për e me e shumë. Ka marrë me poni ditë. A, pa tjetër, fa ndërët. E kështu, a dërë me pina e sana? Jo, jo se më duhet më shkua. Unë se Luqova përshkojmi për ga ditë do me shlepër i se ka mytë tonin jo. Edhe më staroj, kur që është ti, unë ja qenonës tonë edhe do me shlepër, jani? U ba, fa ndërët. Hajde, gjithë qysh. E, të në puna. Pse? Duhet më shkua se më pretë Hasani. Pse, s'ka shkua Hasani, ja? Nuk ka shkua Hasani, se Dalipi e ka qurë lakon edhe fitën në lokal. Edhe? Po, i kanë rektat sigurimet edhe ju kanë thonë që të shetutje ne bëjmë sigurimin. Unë e pituta që t'i bje në fjesët i malli. Da, deri kur shtë më rëndonë një atë qifësha. Me Dalipi me gjeti. Selo, vajti dhe thire bekim në arben në ta, se bëhat mirë. Okej. Kena mi krydo këto punë. Thire në du me thire dhe vezvesen prej Gjermanisë. Me thire më... Nga du t'bja bëhat qarë më dhaja. Veç me s'ti bjen fije malit, që t'u e këmë në mërdin. Hajde. Jem, edhe nëse promën, e kena qështu njësoj. Jo, falderit bëte. Aaa, kjo, nërsi e jem, ja. Unë kënash në kërjo me njerës dhe mi, me njerës dhe që mi donë mu zemra dhe shpirë dhe jem. Ha, prej Kosovë. Alo. Alo. Ku e non dhe jon. Që e pash kur i vinë njerët nuk lajmë rosh. E. Ku e ti me atë telefonin tënë gjithmonë mshelë. Falja vladi kujna, jepja, bënë diska. O, që që shtu, që që shtu, maleve. Në për male. O, puna për lypë. Qa me bo? A e mirë ti? Jo, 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 une nuk pëmuj me livrit. Pse, pse vlo, ka lu puna diska neja, dhe marë ti kva, qka? Jo, mërë, jo, nuk pëmuj me livrit. Për një bakë të puna. Po? Pse bre, kujna e kom qia të nonë, kush ka që kryu atje? Ngo, arë kjo Dalipi, vloj Kele, sa bedin, arë të në Kosovë. Po bre, po, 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 dhe ja ka një zullumit, vloj, ja ka një zullumit, po, do mua të marë për vlat vetë. Ko, ko, unë për të ka me arë shumë shpejt atje poshtë Kosovë. Ej, shko me arë të në nonët kom e omit, qaj ka që kryu atë? E, njëre, e, me aeroplanin e para t'im ki. E, mirë, bravo. Po, po. Mirë dhe, aje, unë e qesë në aeroport selin, ishë më stanin ty. Okej, me aeroplanin e para mund ki aty.
Ajde, nona jonë, ajde. Ajde, ajde, shihemi, ajde, tung. Tung, ajde, falja shokët. Ajde, ajde, e, ajde, ajde me të mira, tung, tung. A, kismet, për Kosovë. Kur? A, nesër, po martoj ka djali mi që stem, dule. Që dilë po martoj. Ajde, për ajde, për ajde. Ajde, poqit. Ajde, me të mira. Buqa e me më qubje në këtash edhe këtyne burrave me hongër. Buqe, buqe. Mollin ja dhash qozës. Tha për një mu i bën paret e na i jep. Mirja ka pon se që dyja për rinë depo që ty. Cëllë mamë, qërë mollin? Kamionë e gjë? Ha, mollin! Po, po, me malë mirë, po. Me tonin s'për a hec puna. Aj, nuk e ka kërkan këtoja. Në ma e ka migjen që bërë në shpit tonit. A ne, që aty pja fillojmë, pra, pe migjë stina. Po, da. O, kuku, kur të ndzojmë që tash, kur të ndzojmë. Po s'ka qara po ka lëzubre, ku a tonit. Mos një mëre me plecë e gjuna, që ako njëri faj? Gjina? Gjina. O, u të dhe. Gjina. Gjina. Ua. Dhe këtë ura borë. Mos po jesim ku mërë, mos në më shumë borë atje.